Një ngjarje tragjike është shënuar në Lezhë. Dy të rinj humbën jetën në zonën e Torovicës teksa po punonin për hapjen e një pusi. Viktimat janë Martin Gjonaj dhe Marian Doci, 35 dhe 21 vjeç. Banorët e zonës i pohuan policisë, ata po hapnin një pus për të siguruar ujë. Ende nuk dihen rrethanat se si të rinjt përfunduan në fund të pusit, por ndihma e parë për ta ka qenë e pamundur. Ndërkohë policia ka nisur hetime dhe ka marrë në pyetje familjarët, si dhe komshinjtë e viktimave.